Kriminaliteti vazhdon të godas Milanon. Sot është zhvilluar ceremonia e varrimit e njërit prej viktimave të furis mafioze në për rrugët e qytetit Italis. Ka ditë që policia italiane ka ndërmarë aksionet të sukseshme duke kapur grupe dhe duke shkatëruar lidhje të mafias. Por duket se kaq nuk mjafton, një tjetër viktim ka shtuar numrin e vrasjeve kriminale. Njëri italian është vrarë sot në një bar nga një i panjohur sipas disa zërave shqiptar. Kjo rritje e ndjeshme e kriminalitetit ka sill si pasoj acarimin e klimës mes italianëve dhe emigrantëve. Acarimin cili duket se po ndjet dhe në instancat më të larta të politikës italiane. Rosa Ervolino, ministra e brendshme e Italisë, ka shpjeguar se nuk është vetëm faktori emigracion që ka ndikuar në këtë ngritje të kurbës së kriminalitetit, por është dhe puna e policisë, organizimi i saj e të tjerë. Por si janë të këtij mendimi antar të tjerë të parlamentit italian, sipas të cilëve është pikërisht liberalizimi i ligjeve të emigracionit që ka sjellë një rritje të konsiderueshme të numrit të krimeve në Itali dhe kryesisht në qendrën industriale Milano.